Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Ja tre pjetë të mëngjesit që do t'ju ndimojnë të jetoni më gjatë, niste një ditën me një nga këtë lëngje të t'ju shkoj ditë ambarë dhe të jetoni më gjatë. Qaj, një studimi publikuar, sugjeron se qaj u lë rezikun për të prekur nga sëmundjet e zemrës dhe vdekja e parakoshme. Studimi i kryer nga qendra kombëtare japoneze e kancerit zbuloi se njerëzit që konsumojnë pes filxhan çaj në ditë janë më pak të rrezikuar që të vdesin nga sëmundjet e zemrës, goditjet në tru apo problemet me frymëmarrjen. Një studim tjetër i publikuar Sugjeroj se konsumi i qajt ullë vdek shmërin nga sëmundjet kardiovaskulare me 24%. Kafe Një studimi kryrës së fundmi nga Universiteti Havardit ka zbuluar së njërzit që konsumojnë një sasit të moderuar të kafes jetojnë më gjatë. Shkencëtarët analizuan të dhënat e tre studimeve të tjera fat ku janë përshqirë më shumë se 300 meshkuj dhe femra për më shumë se 30 vite. Ata doli në përfundim se kafja u lërezikun e vdekjes nga sëmundit e zemrës dhe ato neurologike. Kafja përmban për zirit të ndryshme, si antioksidues që mbrojnë trupin e njëriut nga oksidimi, ku përfshin radikalet e lirë që dëmtojnë molekulat në trup. Oksidimi konsiderohet si një ka mekanizmat që qëndrojnë pas procesit të plakjes dhe që i hapë dyrtë së mundjeve të ndryshme si kanceri apo së mundje të zemrës. Kafja është një nga burimet më të mëdhenj të antioksiduesve në dietën përëndimore, duke lënë pas shumë fruta dhe perime. Uj Nëse nuk jeni fans i qajtë apo i kafes, A të herë pini që të mëngjes një gotë me uj dhe shtrydhni edhe pak limon nëse keni mundësi. Trupi një të rrituri është rreth 75% uj. Trupi juaj ka nevoj për uj që qarkullimi i gjakut, veshkat dhe sistemi i tretjes të funksionojnë si qëtuet. Shkendstarët zbuluan se konsumimi i 8 gotave uj në dit u lërezikun për të pësuar atak në zemër në krasti me dy ose më pak gota në dit. A i parëndalon së mundjet e zemrës dhe nas gjatë jetën. Shumit sa njërësve që nuk pinë mjaftu e gjatë ditës, janë të lodhur, të plogësht dhe të dehidratuar. Mungesa e ujtë përshpejton gjithashtu edhe procesin e plakes të organizmit. Pijet e mëngjesit që ju zjojnë më shumë se kafja dhe ju dëmtojnë më pak në mëngjes një kafe e këndshme, për të zjuar, është ajo që të gjithë ne konsumojmë, por ka disa pjetë të cilat, shkaktojnë më pak dëm dhe ka një efekt, akoma edhe më të mirë. Le të shojmë së bashku për të kuptuar se cilat janë këto pje. Për disa njërës është e pak shmangshme, të fillosh me këmbën e durë, një filgjan kafe, ndërsa për të tjerët është një takim gjatë ditës baste për të shijuar, së bashku me një bistejt me misht apo kolekët. Por ka e disa pje që kanë një efekt më të fuqishëm se kafja, dhe mbi të gjitha ato në bëjnë më pak dëmë. Si pas të hulmutimeve, pjerë e shumë kafe është e keqë për shëndetin tuaj, dhe për disa njërës gjithashtu, rritë rahjet e zemrës, ose nëse meret pas një ore të caktuar nuk ju lejon të pushoni mirë gjatë natës. Prapë se të mos të përpichemi të kofizdojmë ose plotësisht të ndalojmë marin e kafeinës. Për shëmbu, nëse nuk e marim atë, për rreth 7 ditë, dhimbe e kokës ulen, zorët funksionojnë më mirë dhe gjithashtu rrisin aftësin e përqëndrimit. Por le të gdim të këtre pjet me të cilat mund të zëvëndësojmë kafen e mëngjesit. Qaj e shil është një qaj e shili fermentuar që përmban probiotik, vitamin K, B12 dhe acidi ndyrore. Për të bërë këtë ju duen 4 litra uj, 4 filtra qaj të zi, 3 të 4 të, të një fil gjani, kafe dhe sheqer. Ngrojë një ujnë, binjë në zetës të ullët dhe hitë një qajnë. Shtoni sheqerin dhe nëzeni për një qere kore në një nëzetësit të ullët. Lërën i tëftohet të e më pas, dher një gjithshka në një enqelqi. Super pia për mëngjes është gati. Limonat Dimon tretin dhe ka një veprim detoks, ajo rritë energjin, parandalon gurët në veshka dhe gjithashtu ju në dimon të humbisni në pesh, e cila nuk është as një herë efekt i keq. Për të përgatitur atë, në mënyrë që të njës një ditën tuaj, me këmbën e djathë në mëngjes, ju nevojitën tre limona, një lukë mjallë, pak pikperë dhe një litër ujë. Përzdini të gjithë këta përbërës të bashku dhe limonata është gati. Qaj e në gjiku. Kjo është gjithashtu një pje shkëllqyëshme, që duhet të pjetë në mëngjes për një supërngarkes dhe përbërës të që ju nevojitën janë një filgjanë qajnë energjik, një fil gjan me ujë, një gotë akulli, një limon të tërë dhe disa gjethementeje. Vendosin i të gjithë për bërësit së bashku në një mikser dhe më pas derdhe një përmbajtje në një shishe, ku mund të konsumoni atë të gjatë gjitë ditës. Kefiri është pia i e gjatësis, mësoni se si të përgatisni këtë pia. Kefiri është një nga super ushimet më të kërkuarat të momentit, Me shire ti karakteristike që vjen pak sti athët, a i është i pasu me probiotik që ne kemi dëgjuar ka shumë. Kefiri është një produkt bulmeti, i njashë me kostin dhe me ajkën e qumshtit. Por ajo që e bënd të veçantë këtë pje, është mënura se si, si përgatitet. Në vënd që të ngrohet qumshti dhe të lijet në ambient të ngrohet, si që bëjmë kur përgatistim kostin, ju duhet vetëm të keni farat e kefirit. Këto farat nuk janë vërtet farës të ato të grurit apo elbit, por janë disa struktura që lizore të baktereve dhe tharmit, të cilët fermentojnë qumshtin, si kosti dhe produktet të tjera të bulmetit, kefir i i pasu me probiotik që ndimojnë në trejtin e ushimeve. Gjithashtu kjo pje, dimojnë në ruajtin e florës dhe nivellit të aciditetit të sistemi tretës. Proces të fermentimin ndryshon, disa nga proteinat e qumshtit duke e këthyre në pije që tretet më let. Për disa persona që janë intolerant dhe qumshtit, kefiri është një zëvëndësues perfekt. Si përgatitet kefiri, për një got nevojiten 250 ml me qumësht natural, një gotë qaj me fara kefiri dhe një kavanoz apo e një qelqi. Të kena i qelqit vendosin fare të kefirit dhe më pas shtojmë qumshtin me temperaturë ambienti. E përzim nga dalë përbërjen me një lukë druri duke të reguar kujdes që të mos shkëput një fare të kefirit. Mbulojmë kavanoz me një nap të pastër ose mund të përdor një pecet të hol duke e kapur me një lastik. Mos të vendos një kapak me filetim, pas të javë që formohet nga fermentimi i farave, mund të shkakto një presion që në disa raste e thyen edhe kavanozin. Për bërin lërni në temperaturë ambienti për 6-10-8-10 orë, kur të vini një që qumshti ka filluar të pritet, pra të marë formën e kostit edhe pak orë duen që ta keni gati. Në periudhën e verës, fermentimi kryet më shpejt dhe mund të duan në red 2 dhe në 6 mbëdhjetor, pas të i kefirit të jetë gati, kullon me mendimën e një stitë të vogël plastike. Faret e kefirit që mbeten është të këshilu është me t'i shpëllani me pakuj tëftot, parës të t'i përdoni për sëri, sti dhe të përdoni një entër të qelqi, sa her që të përgatis një kefir. Qomështin e kefirit mund t'a pini direkt pas t'i e keni kulluar, osta t'a ruani në frigorifer por jo më shumë se sa një javë. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Ju ftojmë gjithashtu të bëni like në video tona, nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e pat videon ton. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj, në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj.